Mirëmbrëma të gjithëve. Patëm sot tri takime trilaterale dhe tri takime bilaterale për gjatë 8 orëve këtu në Bruxelles me presidentin e Serbisë në ndërmjetësimin apo lehtësimin e zëvendës presidentit të Komisionit Evropian dhe përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe të sigurisë, zotin Jose Borrell dhe emisarin special për Ballkanin Perëndimor dhe dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, zotrin Miroslav Lajçak. Gjatë këtyre takimeve u diskutua në njërën anë çështja e marrëveshjes finale për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe në anën tjetër çështjet aktuale, sepse kjo është mënyra se si nga takimi i 18 gushtit që kemi pasur këtu në Bruxelles organizohen bisedimet në vijim. Pra, një herë marrëveshja finale dhe më pastaj edhe çështjet aktuale. Kur kemi ardhur në Bruxelles, kemi ardhur me një propozim konkret për një deklaratë të përbashkët, e cila nënkupton të në paragrafin e parë zotimin që të trajtohet me urgjencë propozimi i Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, i mbështetur nga Franca, Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë këtyre takimeve që kemi pasur sot, kemi qenë afër dakordimit, mirë po asesi nuk u pranua nga pala serbe çështja e propozimit të Bashkimit Evropian, sepse ata nuk e konsiderojnë atë propozim si bazë të mirë për të zhvilluar bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve siç këtë e bën qeveria e Republikës së Kosovës. Kemi qenë afër dakordimit në kuptimin që ne ishim pajtuar që fazën në vijim të zbatimit të vendimit ton për çështjen e konvertimit të targave nga ato ilegale në të Republikës së Kosovës ta pezullojmë, pra gjobat, të vazhdojmë vetëm me ato qërtimet, ndërkaq në anën tjetër, Serbia të pushoj me emitimin, me prodhimin, me lëshimin e targave në Serbi që kanë për denominim qytetit e Kosovës, por natyrisht që për neve kjo nuk është e pranueshme nëse nuk shoqërohet edhe me atë për çfarë jemi ftuar, pra dakordimin që me urgjencë të angazhohemi për marrëveshje finale për normalizim të plot të marrëdhënieve. E në propozimin që na kanë sjell neve për deklaratën e përbashkët zotrit Borrell dhe Lajçak, madje ka qenë edhe afati i marsit të vitit 2023. Pra që ne po vim këtu në Bruxelles për të marrë vesh drejt një ecje të re për marrëveshje që arrihet para marsit të vitit 2023. Me keqardhje mund të them që ndërmjetësit, në këtë rast përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian zoti Jose Borrell, praktikisht hoqi dorë nga ky afati marsit të vitit 2023 dhe nga propozimi i Bashkimit Evropian për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Po them me keqardhje sepse vetë kanë propozuar marsit të vitit 2023 dhe në anën tjetër gjithashtu propozimi është i Bashkimit Evropian. Kur u takuam në Paris në kuadër të forumit për paqe, zoti Jose Borrell tha që propozimi nuk është franco-gjerman. Tha propozimi është i Bashkimit Evropian, po i mbështetur nga Franca dhe Gjermania. Në rregull, pra, edhe ne ashtu ta quajmë propozimi i Bashkimit Evropian. Mirë, po sot po them me keqardhje, ai hoqi dorë nga propozimi i Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Unë jam i gatshëm që të vi këtu, të zhvilloj takime gjithmonë me strukturën dhe rendin e njëjtë. Marrëveshja finale
me normalizim të plotë të marrëdhënieve që ka njohjen reciproke në qendër dhe çështjet aktuale që janë të natyrave të ndryshme edhe si puna e këtyre targave. Mirë po nuk bën njëra pa tjetrën. Pra, nuk mund të jemi të papërgjegjshëm të mos i trajtojmë çështjet aktuale, po nuk mund të shëndrohemi në lider shtetëror që merren vetëm me çështjet targave e nuk diskutojmë për normalizim të marrëdhënieve. Andaj edhe jemi në këtë situatë çfarë ndodhemi tani. Dhe unë shpresoj që Bashkimi Evropian do të gjej forcën që t'i rri prapa propozimit të vet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Përpasoj pas 8 orë bisedimesh në 6 takime gjithsej, 3 bilaterale dhe 3 laterale, nuk kemi ende një marrëveshje. Faleminderit shumë. Më duhet të shkoj në aeroport. Can you please in English?